Festivali Shqiptar i Usterit 2025, gjatë 3 ditëve të zhvillimit të tij, promovojnë në skenë dhe në shesh artistë të njohur dhe amator që paraqiten muzikën dhe vallën shqiptare si një pjesë e gjallë e trashëgimisë. Duke i renditur dhe i vlerësuar përpjekjet e prurjeve të gjithë secilit, nuk mund të ndalësh himnet kombëtare të kënduara drejt për drejt nga përgjegjësia e kumbimit të fortë zanor si të folësve, po ashtu dhe të interpretuesve e këngëtarëve. Henry Anderson dhe Androniqi Danga përcollën himnet kombëtare të Shteteve të Bashkuara dhe të Shqipërisë. Toni Z me lojën e Tupanit, Davis Xherahu me këngën popullore dhe qytetare nga trevat e ndryshme, grupi Lab i Bostonit me polifonin, vëllezrit Delia të Usterit me çiftelit, grupi kërcimtarëve të rinj Vallet Tona dhe artistja Ana Kodra, studente New York që u bashkua ditëve të festivalit. Pjesëmarrja e publikut në to, si çdo vit, vjen dhe ka shumë interes e njohje për muzikën shqiptare, ushqimin, kostumet popullore, traditat kulturore, të cilat çdo 2 vite përcillen në sheshin e kishës ortodokse të Shën Marisë në Uster.